Kjo është vizja. Ku kemi na kundërtar? Herion Bogdani nuk bën dot pa futbollin. Ir sulmuesi i kombëtarës i cili luajti për 13 vjet në Itali, sot është trajneri i kuqezimve U19. Për mua trajneri është një gjë e bukur, megjithatë unë shpresoj që këtyre djemve të ri ti transmetoj pasionin dhe dëshirën që kam pasur unë për futbollin. Bogdani zhvilloi në Durrës një seleksion me futbollistët që shpreson të jenë pjesë e skuadrës për kualifikueset e Europianit të 19 vjeçarëve. Shënuesi më i miri të gjitha kohërave me kombëtaren, përfshihet në stërvitje dhe kjo sqaron se nuk zgjodhi të bëjë zëvendës trajner në Itali. Kam pasur 2-3 kontaktime edhe nga klubi i Salernitanës, megjithatë thash dëshira ime është që të punoj si trajner. Rreth 20 vjet futbollsi profesionist mendon se do t'i shërbejë në përvojën e re, ku hapat e para i hodhi si pjesë e stafit të Debiazit. Po tash është pjesë tjetër për arsye sepse më parë kur isha lojtar, shikoja veten time që ti isha sa më shumë në formë dhe luaj sa më mirë domethënë me ekipin. Kurse tash nga trajner ndryshon puna sepse ke të bësh me 20 lojtar, gjithashtu ke të bësh edhe me stafin. Erjon Bogdani nuk do të largohet nga emocionet që jep futbolli dhe një vend në tribun, për të nuk duket i përshtatshëm.